Ministri në detyrë për Europën dhe punët e jashtme i Shqipërisë, Gent Sakaj, ka mbërritur në Kosovë për një vizitë zyrtare. Ai fillimisht është pritur nga homologu i tij, ministri i punëve të jashtme dhe diasporës, Gleu Konjufca. Në konferencën e përbashkët për shtyp që dhan pas takimit, Sakaj theksoi se vizita e tij vjen në kohën kur sapo është formuar qeveria e re në Kosovë dhe se ajo synon të jap një shtysë të re marrëdhënieve mes dy vendeve. Ai falenderoi së pari palën kosovare për gatishmërinë e treguar pas tërmetit shkatrues të 26 nëntorit për të ndihmuar Shqipërinë, ndërsa i mëshoi ideja se bashkëpunimi mes dy vendeve duhet thelluar maksimalisht, e madje për colli dhe dëshirën e tij që kufiri ndarës të mos ekzistojë. Një mirënjohje e kam të pashmangshme. Populli i Kosovës ka shfaqur një solidaritet që ka sfiduar edhe kufijtë e të besueshmës. Institucionet civile e ushtarake të Kosovës kanë bërë një punë të pashambullt e qeveria e Republikës së Kosovës ka dhënë një financim të vyer për rimëkëmbjen e Shqipërisë pas tërmetit të 26 nëntorit. Në të vërtetë, kufiri mes Republikës së Kosovës dhe Republikës së Shqipërisë nuk duhet të ekzistojë fare, duhet të heqet menjëherë dhe vendet tona duhet të gëzojnë liri të pakufizuar qarkullimi e mundësi të papenguara për ndërveprim të filluar ekonomik. Konjufca përcolli falënderime për përpjekjet e bëra nga Shqipëria sa i takon frenimit të fushatës serbe për tërheqjen e njohjeve të shtetit të Kosovës. Të gjitha institucionet e Republikës Shqipërisë, por edhe kryeministri Rama kanë qenë shumë aktiv në këtë që të pengohet kjo fushatë e Serbisë kundër Kosovës. Konjufca përshëndeti gjithashtu mbështetjen që Cakaj i ka dhënë marrëveshjes për krijimin e një liste të unifikuar elektorale të partive shqiptare në Luginën e Preshevës. Duke ju përgjigjur pyetjeve të gazetarëve, ai shtoi se kanë parë vetëm ndihmë nga ana e ekzekutivit shqiptar dhe jo pengesa. Agjenda e ministrit shqiptar në Prishtinë përfshin një takim me presidentin Thaçi dhe kryetaren e parlamentit Osmani.